Pas përfundimit me sukses të turit 30 ditor të dëgjesave me kandidatët për kryetar partie në çdo njësi vendore, sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri zhvilloi një takim me strukturat e Partisë Socialiste në Elbasan, ku prezantoi dy bashkëkryetarët e Partisë Socialiste, Ardit Demiri dhe Ermira Urupi, teksa i uroi suksese në detyrën e re. Gjiknuri theksoi se është i bindur që me pjekurinë dhe eksperiencën e tyre do përballojnë me sukses çdo sfidë. Bashkëdrejtimi i strukturave është një model i ndjekur me sukses nga Partia Socialiste edhe në nivelin e organizatave socialiste. Sipas Gjiknurit, me Elbasanin u përmbyllën prezantimet e kryetarëve të Partisë Socialiste në të gjitha bashkitë e këtij qarku. Sipas tij, përpara i presin detyra të tjera, sikurse është ngritja e të gjithë strukturës së koordinatorëve elektoral, sekretarëve organizativ dhe të gjitha strukturave të tjera, me qëllim që të jenë gati për garën elektorale të vitit 2023.